Zoti Elçani, faleminderit për kohën. A mundeni më na tregu si është situata e sigurisë në komunat veriore? Situata e sigurisë në veri të vendit është e qetë, është stabile, mirë po është delikate, duke marrë parasysh zhvillimet politike që janë që gati 3 vite e kënej, por në përgjithësi muj me thonë që situata është e qetë. A ka ndonjë shenjë për eskalim apo vetëm është? Po në fakt nuk ka ndonjë shenjë për momentin, sidoqoftë duke marrë parasysh që ajo butonja e pulla e panikut nuk është këtu po në Serbi, varet nëse dikush e prej ka të pull, atëherë ka mundësi këtu me lëvizionat, po deri tani situata është e qetë. Në rast se ndodh diçka, na jemi këtu për me reagu. Sa është rrit besimi i qytetarëve serb ndaj policisë të Kosovës këto vitet e fundit? Ne kemi më shumë raste të paraqitura në vitin 2024, po e zonë se sa në vitin 2022. Numrat janë statistike dhe statistikat e tregojnë për shembull numrin e rasteve sa është paraqit më shumë apo më pak. Kjo tregon që ne, edhe pse shumica e policëve në këtë vend vitin 2024 kanë qenë shqiptarë, domethënë kosovarë përkatësisë etnike shqiptare, ne kemi pas më shumë raste të paraqitura se sa në vitin 2022, kur shumica e policëve këtu kanë qenë serbë. Mirë po tash jemi të punuar edhe në kuadër të projekteve për policimin në bashkësi, kemi KLSP-t, Komitetet Lokale për Sigurinë në bashkësi, në formim me sipër, kemi KKSB-t që shkojnë veprojnë kuadrat komunave. Kemi bashkëpunim shumë mirë me qytetarë, sepse gjitha këto informacione, edhe gjitha këto armë, gjitha këto laboratore drogës, gjitha këto që janë gjetë deri tani, shkojnë veç me bashkëpunim me qytetarë. Kemi një bashkëpunim shumë mirë sa i përket paraqitjeve të rasteve të ndonjë familje. Kemi bashkëpunim të mirë me qytetarë sa i përket edhe natën kur kemi lokalet që punojnë dhe problemet që ndodhin, prishje të rëndëve të qetësisë publike. Kështu që më me thonë që është një bashkëpunim shumë i mirë me ta. Kohët fundet e kemi pa që janë mbyllur disa institucione paralele. Cili është reagimi i qytetarëve serbë? Por në fakt të jenë ma shumë vendime politike, të cilat vinë për si kërkesa për asistencë, në formë e kërkesës për asistencë nga komunat, po e zonë nëse komuna ka kërku nga ona jonë që ne me ju asistu atyne për me orë një objekt të vetin në mbikëqyrje, ne e bojmë një gjotil. Nëse ka kërku posta, agencione regulative, ne kemi bo një gjotil. Nëse ka kërku bankat, ne kemi bo një gjotil. Kështu që nuk është diçka tek ne pa zakont. Ne kuptojmë që edhe ujësjellësi po zonë ka pas punëtor të punësuar aty edhe që mandej janë largu prej aty nga ona ujësjellësit ton regional, nivel regional që është Mitrovic. Mirë po për neve është me rëndësi që çdo veprim që ne e bëjmë të kaloj pa problem. Deri tani nuk kemi pas ndonjë problem për me të kësu. Sa i përket rrugëve ilegale, çka thuhet që disa do të hapen, nëse pore disa supozime kanë qenë në media, si komentoni? Sa i përket rrugëve ilegale, mbylljen, hapjen e tyne, ato nuk mujmë i komentu shumë sepse i përket edhe nivelit qendror në kuadër policisë kufitare që është ajo. Ato që ka mujmë e thonë është që në veri të vendit kanë qenë 2 pika kufitare, të cilat këtu i kanë qujt punkt policor, dhe më thonë pik policore, asgjë tjetër, ndërsa kanë qenë 65 rrugë ilegale në tjetër anë. Prej tyne janë 6-7 dikun me asfalt deri në kufi, kështu që pikat kufitare janë përdorur shumë mirë nga krimi organizuar për me ikë tatime po zonë të Serbisë nëse ka punë ndihmë humanitare, kanë hyrë mrena dhe mandej kanë dalë në një rrugë tjetër për me dalë mushit në Serbia i madh, sepse tankerat, cisternat me naftë nuk kanë pas mundësi me ardhë gjitha këtu edhe me u shkarku në Kosovë. Unë e konsideroj që është bo një punë shumë e mirë edhe ndoshta ka mundësi që ma shumë ka kontraband tash në jug, pjesën jugore të vendit se sa në këtë zonë ku jemi këtu. Për ndryshe kemi një bashkëpunim shumë mirë edhe me KFAR, për pas policisë kufitare që e ka zonën e vetë të mbikëqyrjes të kufinit, mirë po kemi bashkëpunim shumë mirë me KFAR edhe kemi patrullimet koordinuar, sinkronizuar me ta në çdo moment. A keni statistika se sa rrugë ilegale janë mbyllur deri më tani, do të thonë për shembull për këtë vit? Nuk e di, por atë informacion nuk e kam, policia kufitare ka. Unë e di që kanë qenë mbi 20 rrugë, diku 25 që janë mbyll, mandej aty hapjet e tyne ato nuk i kam informacionet e tyne, se të qoftë ne kemi mënyra të ndryshme të monitorimit të kufirit edhe të vendeve, të pikave kufitare apo të vendkalimeve ilegale me quajt kështu që janë me Serbinë. Kemi metodologji të ndryshme, metoda të ndryshme edhe konsiderojmë që jemi mjaft suksesshëm në luftim të kontrabandës apo të migrimit ilegal. Shumë faleminderit. Faleminderit juve.